Raportohet se Bashkimi Evropian do të përfshi 11 emra të rinj në listën e personave të cilve u ndalohet hyrja dhe u bllokohen pasuritë lidhur me krizën në Ukrainë. Burime diplomatike mbrëm kanë thënë se kjo mas do të implementohet deri në fund të javës. Emrat e personave të përfshirë në sanksione do të publikohen në Gazetën Zyrtare të Bashkimit Evropian gjatë ditëve të ardhshme. Mbrëm vonë, presidenti i Francës François Hollande dhe kancelaria gjermane Angela Merkel gjatë një bisede telefonike kanë kërkuar nga presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko mbështetjet nga perëndimi të lëvizë pas zgjedhjes politike. Presidenca franceze tha se Poroshenko ka premtuar përmbajtjen e operacionin e ushtrisë, pjesën lindore të Ukrainës, por Poroshenko po ashtu ka theksuar se situata është përkeqësuar nga Rusia, me që kryengricit vazhdojnë të marrin armatim në përkufirin me Rusinë. Edhe gjatë fillimit të javës, trupat ukrainese kanë vazhduar avancimin e tyre drejt bastionit separatist të Donetskut.